Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Shqiptarët po lën kokën pas domateve, por ajo trajton problemin tuaj më të matë. E qëfar do të bënim ne pa domatet? Thot një anvist italiane. Një pëtë të njashme e dëgjon të shprehen nga një mori ku zhinjerës të tjerë, ku do përredh botës. Vërtet, domatja është një nga përbërësit kryesor për recetat e gatimit në shumë kultura. Ata të cilët e kanë kopshtin në shtëpi, mbilin domatë më shumë se gjdo bim tjetër. Në Meksik, Aztekët mbollën domatën për ta përdorur si ushqim. Nga filimi shekullit të gjashtë të mbëdhjet, kur pushtu e si spanyolu këthyë në Spanjë, morë dhe domatën me vete ku azuan fjallën të cilën e quajtën domate. Skaloj shumë e shumë spanyol të cilët jetoni në Itali, në Afrikën verjore dhe në lindin e mesme, po shionin këtë ushqim të rritë të shishëm dhe nga fundi këti shekulli domatja u fut edhe në Evropën verjore. Dicka që duhet të dini për shëndetin dhe sugjerime mbi domatet, temperaturat e ulta ja prishin shien domates kështu që, mos t'i vini domatet në frigorifer. Për të përshpejtuar pjekjen e tyre, mund t'i lini në parvazin e dritares që t'i zër dili ose mund t'i vini në një tasë dhe t'i lini në temperaturën e dhomës, bashk me një kokër domate ose banane të pjekur me styre. Një mënyr tjetër është duke i vendostur në një çantë letre të trash me ngjyr kafe për disa ditë. Domate të bëjnë shumë mirë për shëndetin. Kan vitamin A, C dhe E, si edhe kalcium, kalium dhe kripra minerale. Kërkimet të tjera po se ato janë gjithashtu një burim i shkëlqyer likopeni, një lëndë antioksiduese shumë e fortë, që thuhet se zvogëlon rrezikun e sëmundjeve si për shëmbull atyre së mundjeve të zemrës dhe së mundjeve të këqia, dëmatët përmbaj 93-95% ujë dhe për atat të cilët kanë me rak peshen, ato kanë pak kalori. Dëmatja është vetëm një shëmbull i ushqimeve të mrekullueshme të cilat janë kryuar për kënaj tonë. Domatja është një bimë barishtore e cila përdoret për të ushqyrë duke e bërë gjell, salatë e të tjerë. Për virë që është e shishme, domatja ka edhe disa element të nevojshëm për organizmin e njëriut dhe do të përmëndim këtu, likopenin, karotenin, vitamina A, vitamina C. Likopenin gjendet me shumit stek domatja dhe është një element kyqë, i cili ka veti të forta antioksiduese. Likopeni është një mbrojtës të mirë kundë rezeve ultraviolet. Nga një studimi bërë është buluar se likopeni mbrojnë ndaj së mundjeve të këqia të prostatës. Njërëzit të cilët konsumojnë të pak të ndyher në javë dëmate, janë më pak të ekspozuar ndaj së mundjeve të këqia, për mundim këtu ato të më shkrive, të prostatës, të gjirit, të mëlqis, të zorës, të trash. Êshtë e këshilueshme që domatja të konsumojt e freskët, pas t'i vlerat ushqyese janë një përqindje më e lartë në të. Lëngu i freskët i domates mundet të përdoret edhe kundër së mundjeve inflamatorit të lukthit. Domatja e freskët ndihmonë në ripër të rritjen e qelizave të lukurës, dhe jo rrallë her, a jo ndihmon në produktet kozmetike të femrave. Gjithashtu duhet të dini edhe arsyet përse duhet të konsumoni domate sa më shpesh që të jetë mundur. Domatet janë të pasura me një substancë të quajtur likopen. Kjo substancë u jep në gjurën e kuqe domateve dhe mundet që të mbroj gjithashtu. Qelizat tuaja nga dëmtimet, domatet janë të pasura me kalium, vitaminat B e dhe lënd të tjera ushqyese. Sistemi imunitar. Likopeni është një antioksidues i fuqishëm, lufton molekulat e quajtura radikalet e lira që dëmtojnë qelizat dhe ndikojnë tek sistemi imunitar. Për shkak të kësaj, ushimet e larta në likopene, si domatet, uli në reziku në zhvillimit të sëmundjeve të këqia, stomaku dhe prostatës. Disa studime sugërojnë se domatet mund të ndihmojnë në parendalimin e sëmundjeve të pankreasi, zona e fytit, zora, goja, gjiri dhe mitra. Zemra, likopeni mund të ndihmojnë gjithashtu, në ullin e nivelit të kolesterolit të keq dhe gjithashtu edhe tensionit të gjakot. Domata gjithashtu mund të ulin në reziku në zhvillimit të sëmundjeve të zemrës dhe një kost ishtë lën të tjera ushqyese të gdomatet si vitamina B dhe E dhe antioksiduesit e si quajtur flavonoid mundën që të përmirësojnë shëndetin e zemrës. Sëtë, Domatet ka në substansa të qua të ralutein dhe zde aksantin e cila mundet që të mbroj syt nga drita blu e lëshuar nga paiset elektronike, si telefona dhe kompjuterat. Ato lehtësojnë gjithashtu dhimbje në kokës të shkaktuar nga lodhja e syve. Disa studime madje sugërojnë se domatet mund të ullin gjithashtu rezikun e zhvillimit të degenerimit makular të lidhur me moshën. Një ndërshka që të kryesore të verbimit të njërzve. Mushkrit, disa studime kanë të reguar se domatet munden të ndihmoj njërzit që vuajnë nga asma si edhe mund të parendaloj e një gjëndi që dëmton nga dal alveolat e ajrit në më Kjo falë antioksiduesve silikopeni, luteina dhe zeaxantina të cilat luftojnë substancat e rezikshme në tymin e duhanit, shkaktari kryesori e mi Shkencëtarët gjithashtu po përpishën të mësojnë më shumë rreth këtyre efekteve. Shëndeti oral, studimet kanë të reguar se likopeni mundet të ndihmoj në parendalimin e së mundjeve të mishrave të dhëmbëve si gingiviti dhe periodontiti në të njëtën mënyrë si që mund të parendaloj së mundjet e tjera, duke parendalua radikalet e lira. Por, për shkak të dozave të larta në acid, konsumimi i domateve të freskëta të të dëmtoj, smaltin e dëmbëve, prandaj nuk duhet i lani dëmbët me njëherë, pas të keni konsumuar domate, është mirë që të prisni të pak të në 30 minuta. Domatet mund të mbrojnë lëkurën tuaj, Si pas këti studimi, domatet mundën të ndihmojnë në mbrojtjen ku ndërrezeve të dëmshme ultraviolet dhe të ulinë reziku në djekjes nga dili. Studiuesit besojnë se kjo është për shkak të përshëndrimit të lartë të karotenoideve, i cili është një komponent i likopenit. Me gjitha të shkencëtarët gjithashtu theksuan se kremrat kunder dilit nuk mund të zëvëndësohen vetëm duke konsumuar domate. Përveç këti përfitimi shëndetësor, disa prova të regojnë se domatet kam veti kunder plakjes. Domatet munden që të forcojnë kocka tuaja. Domatet mund të promovojnë shëndetin e kocka vetuaja. Ato janë një burimi mirë i substancave që forcojnë kockat si vitamina K dhe kalciumi, që jo vetëm do t'imbajnë kocka tuaja në form të mirë, por gjithashtu do të ndihmojnë në riparimin e indit kockor. Gjithashtu pavarësisht mitit se domatet munden të përkesojnë, osteoartritin nuk ka as një provë për të ambështetur këtë pretendim. Mirë po, duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvëndësojnë ilacet e përshkruar nga mjeku. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e pa të video në ton, shpërndajeni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj, faleminderit.